Jo, përshëndetje njerëz, sot e na e kthy me një video që ku kena mi lujt lojën Steal a Brainrot që jena në event. Pra njerëz, ky eventi ja ka nis që një 2 minuta. So ja ka nis pra edhe unë e hina fix. E kena shtu një lucky block los, hajde e qelim. Tha kësemi, a jeni gati, s'di pse. O bo ky eventi me tacos, hajde. Ta këshyri që tu kokën do maqina të reja edhe besi i Valentin. Hajde. Shka duhen? Valentin Block, okej, hajde. Inshallah më bjen një san i fort. Apet, okej. Lucky block. Okej, hajde edhe shto. Lucky block. Okej, njerëz, dul një gold. Lucky block. Gold është shumë i mirë, hajde apet. Ja mo jo. Okej, i kena një 4, jo 3 i kena, edhe hajde i qelim. Okej, njerëz, hajde. Hajde ti qeli. Shka po na bjen, që kjo luv, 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 koka e keqe. E keqe, 2. Mirë, janë shumë këshia. U bo snapi. Ti shes të krejt se janë dop ta krejt. Ta këshyri që tu, këtu janë ku i bon kë spawn, njerëz edhe jo më ka du mi bo rebirth, amo ku mi bo vetë që o. I kom pos, o, që kjo ka copyright. Prit se që kjo ka e di. Heke muzikën. Mira, se që kjo e di që ka. Okej, ku ka edhe një maqinë që tu, na vyn La Grande, besoj që kam Los Burritos, s'kam. Okej, është tu i bo spawn do Lucky Blocka. Hajde, edhe i qelim krejt. Okej, një qëta është del Lucky Block i por, hajde. Ku ka me taku, los. Të pres, mes për bëhet me nej mutation si flake këtu. Okej, apet. U bo me Crab Rave edhe me Taco. Për të pres, u, tri, jo më po spawn, u, njëjt edhe kjo u bo me Crab Rave, as di që thuhet. Hajde, ama qëto? Se mirë, u, okej, super. Hajde, rake flak. Ble edhe qëto, okej, edhe që kjo, edhe qëto kuku. Sa shumë njerëz. Okej, hajde, edhe qëto? Qëto, qëto, Lucky block. edhe qëto? Lucky block. Lucky block. Okej. I kena bo, so i kena marr. Hajde qele, hajde i qelim krejt. Okej, njerëz, i kena këtu do Lucky Blocka. Hajde i qelim rënd edhe inshallah na bje diçka e fortë në krejt. Janë një, s'ka lidhje. Që kjo bo glitch, bro. Black Hole Goat. Los Cucarachas. Okej. Okej, njerë qatë Los Cucarachas e shita, sa i doft. Shita edhe shit Black Hole Goat, edhe qëto. Edhe hajde i qelim. O ka e qëtë semi njerëz 20x lock. Ku ka re? Njerëz! U shumë ka dol! Bro, dy të forta! 91 milion, no my heart, edhe çikleteja kubiderja. 52 milion! Njerëz janë shumë të forta, shyqyr. Prit këtu të shopi ku janë as shkrun këto, ja. Ja, këto shkrun. Bro, veç e di që janë shumë të forta. Hek edhe shto. U dal një maqinë e re, what? Shka që kjo? S'di shka që kjo. A ti shti bro qëto të katërtat edhe qëto shit e hajtë se më vynë që kjo. Qëto brainrota njerëz i kom marrë shumë moti, veç një katër i kom treja, qëto, që të bugurun, që të bugurun apet. Që të bugurun edhe që të Spiny Hammy janë krejt forta, edhe këto që i kom pos: La Secret, Fragrama Candy, La Taco, La Jolly, La 67 edhe sot pestat. Edhe i kam do Brainrota në alt, edhe qëto dyja, bro, që mron qëtash s'janë të këqija, e di që janë si pak thjeshta, amo nuk ka lidhje se këto, bro, më kanë ra me fat, pra në Lucky Block, që nuk i bin krejtve. Super është. Okej, njerëz, u dal Los Tralaleritos, amo mu nuk më vyn. U, dal gold, dul edhe las, e kjo las u bo normale, amo hala nuk u kry kështut. Të pres për nej brainrot tjetër ose diçka. Ta këshyri, qëto vyn no my heart. Qëto dyja sëmron, Los Burritos, nuk e di, njerëz, u dol 20x luck me ngjyrë pink. U bo spawn base, kësi lucky blocki. Lucky block. Okej, s'është i keq, njerëz. Secret, bro. Hajde, edhe qëto qerat. Okej, njerëz, tash është tu i qit shumë lucky block, ase tha. Ma shpejt për tjerë ti qeri qëto. Jo, s'ku kuraqa sa pet, bro, nuk e më vyn. Ku e sa dila, bro, s'janë dëpta, mo ja. No, nuk më duhet. Okej, që lucky block a spawn. Prit më vyn Los Taco Blocks që u dal një taco lucky block, i shoh dalin Los Taco. Çfarë? Ami, ami, ami. Ku janë? Një shta, Lucky block. Lucky shta. block. Oh! A e bleva? Lucky block. Okej, e bleva. Hajde. Lucky block. U dal edhe një los. A pet los? Okej, që kjo u bo me një event hala jo. Okej, u bo, mirë. Edhe kjo u bo. Lucky Me dy kjo u bo. Jo mërë me njova. Lucky block. Do këtë glitch, okej, edhe që kjo ble. Lucky block. Lucky block. O, më hec për mu? Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Play. block. Lucky block. Lucky Blocks. Lucky block. Ti qeri qëto? Ma bre, Los Burritos më vyjin. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Bebeyo. Bedeyo. Mos kom dhënë. Bebeyo. Uuu, qërë një qëfar Lucky Block a njerëz. 20x luck a pet, oh. Ai, do të. Espresso signora. Espresso Signora është të dalë që 100 herë. Hajde, inshallah, Los Burritos, bre. Hajde. Ma, për pak. Ma, bre, bro. Shumë më vyn. Shumë më vyn, bre, bro, ma. Espressona Signora. U, dol fati në maqin. Okej, njerëz, e mora edhe një qësi Lucky Block, hajde e qelim. Love, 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 sahur. Okej, njerëz, e më ka ra love, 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 sahur, është i dopt, amo për momentin pimoj, o bro, los burritos, shumë më vynë. Shumë më vynë, bre bro. Ai. Janë të dalë do Lucky Block, hajde. Kësi të forta, okej, hajde. Hajde, hajde, hajde. Rocky do evente. Hajde. Lucky Block. Mirë. Edhe shto Lucky Block. Me Spider-Man plus e mos ka, hajde i qelim edhe shto dyja. Hajde i son shumë i fort inshallah. Mo bre. Ma i dopti më kara. Hajde tjetra. Karrika është e dopt, kështu që heke. Jo ndalë edhe do Lucky Blocka. Ajo mërë mu do. Dol 10x lock, okej. 10x lock është super. Okej, njerëz, u dola pet e base i Semit, hajde. Yes, një si los Lucky Block. Taco Blocks që më vynë shumë. Hajde. Hajde edhe ne, la ka mo që si. Jo s'ka, amo që si edhe qëto s'janë të këqija. Ja, janë të këqija, amo hajde. Hajde edhe i herë. Edhe qëto. Lucky Block. Edhe një kom nërë. Edhe një, po, los Lucky Blocks kjo. E qera s'ka, këto janë krejt dopta, këto nuk më duhen hiq. Ma shpejt. Okej, i kena marrë shumë Lucky Block, hajde i qelim krejt. Shit është, ha? Ma, nuk më ra. Bro. Edhe së të fundit, hajde i soni fort inshallah. Hajde. Jo, s'an hiq. Okej, njerëz, u bo apet ky snapi që dalin gati krejt eventet, tash u dal ky eventi me Meksik. S'pjashoj zonin se ka copyright njerëz, 100% ka. Po, e di që ka. Mateo edhe S persona si njëra që dolin 100 herë mi shti qëto. Mo të troni Lucky Block. Ose kupit sahur. Qëtu me ble diçka. Ja, s'kam shka qëtu me ble. Qëtu, këto eventet e reja, qëtu, jo s'kam shka, qëtu të shop. I kom krejt të fundit edhe që kjo. Dul një sekret. La kukuraqa candy. Nuk pi marrë sa është e dopt. Veç në që se bohet me shumë evente, hajde. Hajde bonu bro. Ta prishi qëto. Sot u bo hiq. Me sa një që këshyri njerëz, thot krejt. S'jam të dalë bre senet forta. Jam të dosht... Dul edhe një sekret la Stralitas, jo, nuk më duhet hiq. Qaj la kukuraqa shkoj. Kështu ashtu kjo shumë e dopt. Edhe s'to s'rasa. Bro. Më shele s'ta. O, më duhet los burritos, bre. Për në qëtë maqinë që këshyrin e njerëz, ku mi marrë këtë los burritos. Ta këshyri me s'kom me naj akont temin. Ja, bro, s'kom. E di janë. O do njerëz 12x luck që mundet me dal diçka, amo këto eventet o kryn gati krejt, bro. Okej. Janë të dola apet shumë lucky blocka, hajde ti marr krejt edhe i qelim një ka një. Mirë njerëz, janë nisën me dal, hajde. Jo, priti, jo. I marr se s'ka evente veç me taco. Merre bra, hajde. Lucky block. Mira, që me taco në vyti. Hajde hinë qëto. Lucky Nuk hini, merre. Lucky block. Hajde ti. As kë, Lucky merre. Hajde për qëto më vynë. I shoha tri që se më vynë los burritos edhe e marr la romantic grande, bro. Shumë më vynë. Se ato tjera ti kom. Lucky block. Hajde sto, oh yes, 4 që si u bon, ajo 3. Tash mos dalin kësi, tash ti asi tjera. Hajde i qelim shpejt, qeli, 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 kutu, kutu, kutu. Hajde qele. Qele edhe qëto. Qele. Los burritos bër shumë më vynë, hajde i shoh edhe hajde. Los burritos, jo, në të parën s'dul, no way. U, sa shumë lucky blocka. Shite qëto. Qele qëto. U bo apet snap. Lucky block. Los lucky blocks. Lucky block. Los lucky blocks. Los lucky blocks. Lucky block. I bleva krejt, bro. U, edhe tha që kë? Okej, njerëz, hajde tash ti i qelim krejt të ram. Inshallah, bre, më bjen njoni pi tyne i fort, bre, bile një. Hajde, bre, shko, ky glitch. Shit, i shto dopt atë fil, hajde. Qëre, bre, shka më bjen, bre, qfar fatit keq kam. Nese, më rënë do shumë të forta, ama. Hajde ma shpejt. Qëre, bre, krejt as njona pi tyne e fort, heq as njona. Qëre, edhe këtu, edhe dy nert. O, qfar glitchi. O, sot, o, kuku. Black Hole Gold, okej. S'është keq, ama nuk më duhet. Okej, njerëz, pi shty videon deri sot bëhet që ky Lucky Block gati edhe pi kry me qaqe videon. Okej, njerëz, janë të dol do Lucky Blocka. Qëtu so u dul një, edhe dul edhe një, hajde që ta blesëm me treksi. Hajde inshallah. Secret Fuse, bro, shka që kjo Secret Fuse? U. Ble edhe qëto, u bo glitch kjo, si gjeth ajo. Okej, që kjo gold, ble edhe qëto. Ku është ajo Secret Fuse? A bën mi ditën? Okej, njerëz, ti qeri qëto tria. O. Që kjo është e dopt. Edhe që kjo është e dopt, edhe që kjo është e dopt, krejt njëjta e. O los burritos bre njerëz shumë më vynë qërni. Për qëto se tri qera ti kom e ato jo. Qmi marrë. Kua për që kjo vlo, që kjo fuse-i. Që po thot kë secret fuse, ku është pëson? Sot e kam bre 100%. Okej, janë të dal hala do Lucky Blocka admin. Hajde. Okej, i pari, veç pak njerë. Të bohen me do mutation. Okej. Hajde ble, Lucky block. ble qëto. Lucky Ble block. qëto. Tjera nuk ko, hajde edhe do spina i kena. Në pojnë san, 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 okej. Hajde i qelim. Hajde. Kur gjunë të parën. Shove që glitch. Kur gjunë dytën. Hajde tash të pres për që lucky block. Njerëz e qera një lucky block edhe mro një premium heart lucky block. Okej, që si nuk kom pas asë njerë. Më duket që është i fort, prit heke jashtë. Hajde, qele. A e njejta më koka. Krejt e njejta, bro. Le krejt. Të pres edhe 6 minuta ashtu. Okej, njerëz, lucky blocki është gati, hajde. Hajde. No. Ne ka ra Tortugini, pi maj qëtu se na shta më vim për fuse. Eventi u kry njerëz, kështu që shihemi në videon tjetër.